Një shpërthim si ky, një kryetar I shteti, nuk është parë ndonjëherë. Presidenti Ilir Meta I dha të gjithëve pamje në një boksieri në ring. Sulm fizik ndaj punonjësve dhe zyrtarëve të policisë bashkiake të Tiranës, kërcënime për t'i futur në burg e për t'i vënë përballë popullit, që sipas Metës, nga revolta mund t'i shtypin me këmbë. Po e palemroj dhe I herë gjithë policë bashkiake e policisë shtetit. Zbatoni ligjet. Të mos përfundoni si policë të Mubarakut, nën këpucët e popullit shqiptar. Kaq. Ky prononcim para gazetarëve ishte I vetmi moment ku presidenti Ilir Meta nuk sulmoi policinë bashkiake, por vetëm disa minuta më parë kreu I shtetit hyri me forcë në godinën Trekaçe në pronësi të Bashkisë së Tiranës, ku ndodhet edhe selia e partisë Fryma e Re Demokratike në rrugën Abdi Toptani. Mjaftoi një deklaratë publike e kreut të FRD-s, Sali Shehu, se bashkia po nxirrte stafin nga godina, që presidenti Meta të mbërri me makinë pranë godinës, bashkë me disa pjestarë të stafit të ti, përfshirë dhe shefin e kabinetit, ish deputetin Edmond Panariti. Tentativat e neveritshme për të fikur dritat dhe përdorimi policisë bashkiake e cili paguat me taksat e shtetit shqiptar për të ndaluar atarët e Frymës Re të ngjitën selinë e tyre janë të papranueshme, thellësisht politike dhe mjaft të rrezikshme në këtë prag zgjedhjesh. Hyrja me forcë në godinë dhe përplasja do të kishte përfunduar ndoshta edhe me të lënduar, nëse kamerat dhe gazetarja e Report TV Daniela Maloku nuk do të ishin brenda selisë së FRD-s, siç është dhe ky moment kur presidenti dhe truproja e tij sulmojnë zyrtarin e Bashkisë së Tiranës. Musa ka pra të gjirë, planjë, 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 plan